μένει, κταίει από ανέει. Τα έκατσε. Τα έξω. Τα μάρβε. Τσάκι έξω, ψέ για βέσκσο. Τσά τ' κανόν. Përveç hëntime është kujdesur haxha imi madh. Po qiftelin, kujtja ke morë? Qiftelin e emja. Kam vazhdu punë. Kam vazhdu punë. U brave. A? Jo, jo. Kusht ka stilju ka zhbukur? Haxha imi madhe. Haxha imi madhe, a? Po. Prej se do një më i qikon. Më shëllë një regjia kam zë mikrofonit, bravo. Ja, se ndimoj unë. Po e bëllë mërë mu. E mërë dhe se nuk jam Tiranë. Pjëjtë zotë i madhë. Qashtu? Kam vazhdu punë me qifteli të kënu në vërdarës ma me një kushenin tem. E ne vazhdu të më shkutë me një darës më një ditë unë e qifteli. Qështu së këtë jabos i arë, për këtë. Edhe më thaj burri, thaj nalu, thaj njerë, thaj se du me një që të shoqë. Ashtë po, e në tjerë. Po ku dishëm thash marrej zoti mund, ku dishëm miro qifteli su. Se kesh mësu, kesh të bo lek me qifteli. A ne tha, hajtë njësë janë njerë, thashe. Ja thash përtoj, thashe që e thej qifteli në kretë. A ne tja rronë. Nusja. Ka gjithë mo ba nusë, është thashe, ne pritë për. O, zemë, o. O, maj, o. Për zotin jam skenë, për mos bërtet, hajë, hajë. Jam skenë, thashë. Rëpë ka me tukë thëjë, për bëllë mo. Bëllë, rëpë veç mësarë, shatë të shpëja. Pa ti thëjë, bërë, jo, nuk thashë të ojë, thashë një onë, thashë si atë të kejë, fajë. Për zotin e thashë, i lojë, hajë, pa mëra, hajë. Qa, puq, hajë, qa, du shumë edhëm, hajë. Hëtë mo, e? Saj veçantë, o? Edhe mu e kapi. Ja, a dhe është edhe pështu këllete. Oke, shkëm të qunat, shkëm e gestin. Më falë se jam su. E, përsa gestin jo së mërë pjeshtë, e? Jo se gestin thot po, o gest. Atë dhe kam djek edhe në puntatat tjera. Gjithmonë vjen me në skenë, i përgatitur në zorët, kër i thonë e në tjetë nga barku. Shumë performance bukur. Êshtë një... Kikë mos i bjerë barkut. Vjen me një humor shumë bukur. E provova që fa një si është mirakështu. Vjen me një humor shumë bukur që nga bën humor i ti pas vetet. Që nga të rejqë pas ti. Shumë falë. Suksesa. Ja pa thuj Kikë, ose tha jo. Po Kika, që t'i bësh? Ikta shi, shpuru. Suksesë. Eduardo Gjitje për Fatin. Hëmo. Herën e parë, dhe shi ishe në Anglisë kishe punu. Herën e dytë, e do të gjej baba dashnore. Po dhe shi me qiftelin, që t'i bësh? Jo, ma gjithë dashnore, po mas i kam gjithë dashnore në vetë, kam njës me qiftelin. Me punu, e në më. Dhe vishë më bukur herës tjede. Uff. A dhe më sërdzoma. Jo, ki, patë pojë, se t'ja thema. Sukses. Për nërë.